Po, përshëndetje Floka për juve dhe gjithë shikuesit e televizionit ATV. Atëherë greva e minatorëve përkundërse 55% që pra që trepsha ju është detyruar minatorëve është ekzekutuar, pra paga është ekzekutuar në plotni tani, minatorët vazhdojnë që të jenë në grevë. Ata kanë edhe kërkesa tjera, mirë po unë nuk dua të zgjatem që dhe shumë informacione vetë pasi këtu me mua kam kryetarin e sindikatës e minatorëve të trepshës Ibrahim Jonuzin, i cili do na flas më shumë se si po shkon greva për gjendjen e minatorëve, por edhe çështje të tjera. Zot Jonuzi, faleminderit për kohën. Është kënaqësi jonë të jem pjesë e emisionit tuaj. Fillimisht na trego për gjendjen shëndetësore të minatorëve. Po, tani si që një të informuar, sepse nga dita djeshme tani po shkojnë rrëth 30 orë greve, gjendja e minatorëve po shkon duke u përkeqësuar, duke u rënduar. Deri me tani sipas dhënave zyrtare nga që kanë kërkuar rrëth mbi 50 minatorë kanë kërkuar ndihmë mjekësore, ndërsa 3 prej tyre kanë kërkuar edhe tretman, është nevojë që të kenë tretman nga urgjenca renale. Vetëm ta qartësojmë, kur thoni kanë pranuar tretman mjekësor mbi 50 minatorë, po e marrin tretmanin mjekësor poshtë në mënyrë sakt? Sakt, sepse ka dhe mjek kujdestar, është urgjenca dhe lokale e qytetit Mitrovicës, cilën na ka ndalë ndihmë dhe janë duke kryer punë dhe duke në përmes të emisionit falenderojmë ata që kanë push kanë shpresë solidaritetin e tyre ndaj neve dhe po japin maksimumin që gjendja me qenë më stabile e minatorëve. Ndihmë kanë kërkuar rreth 50 minatorë, që ende vazhdojnë me grevu, dhe mirë po nevoja është paraqit përmes paracetave gjëra ndryshme. Për shkak shtypjes lartë, kokdhëmbje, çdo. Ju keni filluar grevën në emër të kushteve të këqija të punës mos ekzekutimit të pagës për 55% si dhe sigurimin shëndetësor. Çështja e pagës përfundoi sot, por një kërkesë thelbësore që e keni pasur ka qenë shkarkimi i kryeshefit ekzekutiv. Pse kjo formë komunikimi me kryeshefin? Me kryeshefin detyrisht nuk kemi pasur komunikim të mirëfillt, edhe kemi pasur që mungesë e komunikimit, ne vetëm kemi shkuar në humbje të vazhdueshme me kuë dhe tani po besoj që ne kemi pas edhe intervistat e tjera që nga muaj qërshor ne gjithë muaj du të grevojmë për me arrit me realizu pagën mujore që për ne e shojmë si fajtor një keq menaxhim që po ndodhë atje dhe duhet bojtë përgjithsi dikush për të e që mendojmë që është menaxhimeti përgjithsi për të dhe për këtë arsye është kërku shkarkimi e lirimi nga të tyre atina. Tashme keni hyrë në ditën e dytë të grevës edhe sa do grevoni? Greva nuk do ndalet. Deri në arritjen e kërkesave të plota, greva nuk do ndalet. Qëndrueshmëria dhe motivi minator është shumë i lartë dhe që është definitivisht ata do grevojnë me ditët e tëra. Motivi minatorëve është i lartë për grevë, por është i lartë edhe për punë. Edhe një? Motivi minatorëve është i lartë për grevë, ju thatë, por a është i lartë edhe për punë? Absolut, nuk ka as statistika që e mohën mos punën e minatorëve. Minatorë po fajsohen për shkak mos investime, për shkak mos mjetëve punës, nuk po arrinë me qitë rezultatet mjaftueshme të prodhimit. Kjo është faktori kryesor. Mos puna nuk vjen shpreha asnjëherë, sepse duke marrë për bazë që nga viti 2020 për mbi 140 minatorë kanë dalë në pension dhe ende prodhimi është në konstant në numrat njëjtë. Kjo dëshmon që minatorët po japin edhe më shumë nga veti atyre, duke marrë për bazë që kushtet janë ekstrem të dobta dhe kjo nuk do koment. Shkurtër, a mund na japni një përshkrim të kushteve për minatorët e trepshës? Po kushtet më të rënda në minierje janë mungesa pajisje personale, gjithashtu edhe mungesa kushte mikroklimatike. Këto janë që na vështirësojnë jetën edhe veprimtarinë, punën edhe efikasitetin e minierit. Mosha mesatore e minatorëve? Shkon te 50-55. Që konsiderohet të jetë dëmshme? Mosha shumë e vjetër dhe është koha ose në praktikat ndërkombëtare në minierat tjera 50-55 dalin në pension. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit është në si. Pra Floka, me neve ishte Ibrahim Jonuzi, kryetari i sindikatës minatorëve të Trepçës, të cilët pra po vazhdojnë të grevojnë 800 metra nën tokë. Këto ishin informacionet që ne kemi arritur të sigurojmë. Po e lëmë përfundoj lidhjen, e kam edhe një pyetje shikuesit e ATV-s të përcjellin kronikën e cila do transmetohet në ora
Arman, po, si duke tani po më dëgjon. Nëse ka mundësi edhe një pyetje për zotrin, nëse ka mundësi të na tregoj se si është gjendja shëndetësore e minaturëve tani, edhe duke pasur parasysh që tha se do të vazhdojnë grevat përderisa do të përmbushen të gjitha kushtet, deri në sa ditë mundet të një minatur të qëndrojë brenda në minier duke pasur parasysh kushtet të cilat janë aty? Ju kërkojnë dijes, por nuk po dëgjohet. Ndoshta për shkak edhe të terrenit malor ku ndodhet pra minjera e Trepçës në Stantërg. Në rregull është Arman. Faleminderit shumë për lidhjen e drejtë për drejtë. Nëse më është e qartë, Armandin e kishim si do që tjetë të regoj disa për informacioneve dhe kushteve të cilë minatorët e Trepçës janë duke u balafaquar dhe të cilët tashmë kanë tri kërkesa për të cilat ata do të vazhdojnë grevën e